A ka mundësi të afrohet? A peni të në kurve? Se shieni brava skafandra. Bili këtu për para, jepi logari. Pse rion velia e futet zyrën e ti dhe lejon zyra tona? Alë? Si që shikone. A jo me dhja të sa më parë, shpëtur zyrën e ti. A përri që dhe? Thank you.